Hemline. Çevir, bir sağ. Cilin e thirrëm sot në mënyrë urgjente pas vendimit të gjykatës kushtetuese për ligjin për kompetencat, përgjegjësitë dhe obligimet e delegacionit shtetëror për dialogun me Serbinë, Partia Socialdemokrate ka marrë vendim që të del nga ky delegacion shtetëror dhe që nga sot të gjithë antarët që vinë nga radhë PSD-s në këtë delegacion shtetëror do të pushojnë së shërbyerin në këtë organ të votuar nga Kuvendi i Republikës së Kosovës. Gjykata kushtetuese përmes aktgjykimit të shpallur sot praktikisht i ka kontestuar dhe i ka shpallur antikushtetuese të gjitha kompetencat që i janë dhënë me listë delegacionit shtetëror dhe kështu i ka pamundësuar Kuvendit që të jetë në pozicionin udhëheqës të dialogun me Serbinë, ashtu siç ishim dakorduar me deputet të Kuvendit të Republikës Kosovës në seancën kur është votuar spore rezoluta për dialogun me Serbinë dhe pastaj edhe ligji për kompetencat e delegacionit shtetëror. Partia Socialdemokrate, shprej se ka marrë iniciativën e vetë, pra prej majit të vitit të kaluar, ka insistuar që dialogu me Serbinë, duke pas parasysh që është një proces jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe që ka një edhe ndjeshmëri edhe përgjegjësi të lartë në të përtarmën dhe të tashmën e vendit, kemi menduar që ky dialog duhet të drejtohet nga institucioni i cili brenda vetes i ka të gjitha partitë politike, me synim që kështu të arrihet konsenzusi politik dhe shoqëror për sa i përket procesit të dialogut. Po ashtu, përmes Kuvendit, dialogu do ta kishte edhe legitimitetin e vetë demokratik dhe transparencën e duhur dhe të domosdoshme për një proces kaq të rëndësishëm për vendin. Sidoqoftë, me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese sot e me parashtresën e kërkesës nga dy subjekte tjera opozitare, LDK dhe LVV, gjykata kushtetuese sot tha përmes gjykimit vetë që në fakt dialogun me Serbinë nuk mund ta drejtojë Kuvendi, dialogun me Serbinë duhet ta drejtojnë kryeministri dhe presidenti i Republikës së Kosovës. Dhe kështu ky dialog i cili pati gjasën tjetë edhe transparent e edhe demokratik e konsenzual të forcave politike të Republikës Kosovës, ju këthuje prapë në duar të dy njerëzve në Republikën e Kosovës. Si të qofë, Partia Socialdemokrate, duke pushuar së shërbyrë në delegacionin shtetëror, prapë do të mbajë qëndrimin e vetë konstruktiv dhe do të kërkoj e insistoj vazhdimisht që procesi i dialogut me Serbinë të vendoset në binar demokratik, legjitim e transparent në institucionet e Republikës së Kosovës. Tu ka gjithë ngorani të dy, ne antarë të delegacion shtetërorë të risët, dhe që farë do pyqë që mund të keni për temë.